Paraqisht doja ta nisnim bashk Flogert. Ke një koment në lidhje me asamblenë e Partisë Socialiste, prodhoi lajm? Jo, nuk prodhoi asnjë lajm. Asambleja e Partisë Socialiste ishte, siç e pash unë, një mbledhje rutinë organizative. Ata janë një makineri elektorale që funksionojnë ashtu si funksionojnë, xhelozohen shumë nga kundërshtarët e tyre politik. Sigurisht që detyra jonë si media është që të prodhojmë, të gjejmë lajme, të ngacmojmë, të dyshojmë, jo po kritikoj këtë, goditja të çfarë tha për Ametën e kështu me radhë, por në thelb ishte një takim organizativ i brendshëm për se si do funksionon Partia Socialiste në terren dhe se si funksionon në një farë mënyre komunikimi i Partisë Socialiste. I referohem kërkesës ose asaj që i ka thënë kryetari Rama, zonjës Gjaçka. Në këtë kuptim, një organizim, një takim organizativ dhe komunikativ për Partinë Socialiste, që me sa duket Rama ju a ka mbledhur në një farë mënyre, për duke ju thënë që nuk duhet bijem në vetë knesi, vetëm se kemi opozitën të halakatur në këtë farfeje. Dhe në këtë pikë s'ka ndonjë gjë të keqe. Po u përfol për plasje grupimesh,